Shëngjini mbetet një ndër destinacionet më të rëndësishme turistike gjastinës së nxehtë të verës, por edhe pse frekuentohet së tepërmi dhe natyra e ka dhuruar shumë kësaj zone, problematikat janë të prekshme. Edhe pse sezoni turistik ka nisur që në 26 maj dhe numri pushuesve është gjithnjë në rritje, në zonën turistike të Shëngjinit nuk mungojnë problemet. Nga një vëshkim i bërë konstatohet se në të gjithë vijën bregdetare mungojnë edhe këtë vit hapësirat publike. Nga vëshkimi i bërë në vijën bregdetare të Shëngjinit, vihet re mungesa e plazheve publike. Ata qytetarët e cilët nuk kanë me se të paguajnë një shazlon, çmimet e cilit varion nga 500 deri në 700 lek, këtë vit nuk dihet se ku do të pushojnë. Ata të cilët për këtë verë kanë zgjedhur Shëngjinin për të pushuar shprehen se mungesa e hapësirave publike paraqitet mjaft problematike, pasi jo të gjithë kanë mundësinë që të paguajnë shazllone, çmimi të cilëve varion nga 500 lek deri në 700 lek të rinj. Duke qenë se ju keni ardhur dhe vite tjera, hapësirat publike këtu në Shëngjin, a mendoni se janë të mjaftueshme? Sa i përket hapësirave publike në plazhin e Shëngjinit, unë mendoj që nuk janë të mjaftueshme, për arsye që në popullatën tonë dihet që është një varfëni, që nuk kanë mundësi të paguajnë çadrat të cilat i kanë nga 500 lekë, kështu që kishme qenë shumë më mirë të kujdeset prefektura apo komunja Lezhë së mes bashku me Shëngjinin që të lejohen disa hapësira pak më tepër për njerëz që cilët janë me nevojë pak më dorëhollë që mund të bëjnë një plazh. Pastërtia këtë vit sipas pushuesve nuk mungon, por akoma nuk është në nivelin e duhur. Sa i përket pastërtisë, nuk është pastërtia as e madhe, kim disa mbetje rreth pastërtisë, po megjithatë të bazuar pas ndërtimit të para dy vite që u bën trotuari, u bën shëtitoria këto, pas e ti është ma nivel. Shëngjini ka pritur dhe vazhdon që të presë pushues të shumë, por si që dhe pamjet të regojnë disa problematika vion që të mbeten mjaft shqetësuese, si që është ajo e mungesës së hapësirave publike.